Se ka nevoj për inspektor kështu. Po, nuk vezh nuk aplikojnë njerëz, nuk kanë interes. Nuk kanë interes për me ardhur me punu në sektorin publik për shkak të pagave të vogla të përgjegjësisë të madhe. Edhe tash po duhet me shiku mënyrë alternative, ashtu që kemi bërë arkitektin e qytetit, më thonë që me gjetë mundësi për me bërë një tender edhe kush ofron më mirë, po them ashtu ofertat më të mira. Me privatizuar edhe inspekcionin? Po, absolutisht po, pse jo? Në më thonë, ata janë, e kanë ligjin mbi cilin duhet me vepru, regulat mbi cilin duhet me vepru, edhe nuk ka arsye pse mos me u privatizu. Nuk mundet me u privatizu. Kështu është në Britani, për shembull, e ki një pjesë që e bën komuna, tjetra privatizohet. Më thonë, për shkak duhet me gjetë alternativë nëse njerëz nuk aplikojnë. E fundit. Kryetar, a ma shumë fitohet në Kosovë, a në Londër? Për shembull, kjo orë këtu me një 5 milion borxhe, për një vjet një 2 ike la me gjasë, që ka ndodhë? Jo. Që ashtu në deklarim pasurisë, është 2 milion... Po, veç nëse e shë, ti duesh me shiku borxhin edhe asetet. Apo? Në më thonë, unë i kom një 5-16 milion asete, edhe i kom një 5-6 milion borxhe, në më thonë, asetet i mbulojnë borxhet. Tash, për shembull, unë e kom mujtë me i shitë për shambull që ato 6 milion asete, me metë mu 8 milion edhe me he kretë borqet, po mënyra e investu nuk është e menqme. Pse? Se unë i kom lëshu me qira këto dërtesat e mija, pronat e mija, që paguin që atë borq. Edhe një periud kohore, 10 vjeqare, 15 vjeqare, dhe më thonë e paguin borqin. A nanën tjetër, unë e mujtë me pagu krejtë to, po masanej, në vend që me i pas mas 10 vjetë, 30-40 asete, 30-40 milion, i kom 10 milion. Më kuptën, në më thonë, kjo është ideja. Nuk janë ato borë që, në më thonë, janë të ndërlidhona me asete. Asetet i mbulojnë shpenzimet, edhe kjo është sistemi, edhe këto apo i bojnë edhe këtu. Sot, për shambull, ti nëse dënë me ble banes, mund është me ble banes, me shti 10%, 20%, apo? Tjera ti pagun, dal nga dale, ose ti ishtin 10%, po e lëshon me qira, qiraja ta pagun, borqin edhe ki këta. Dhe më thonë, nuk është kjo ashtu qysh e prezentuat ju. Sjarimin e jep një ju, në vesh tash, pas formularve, pasuris, po vesh ti e përmen borqin, po nuk i përmen asetet. Për shumë, nësë une nuk i kisha pas 6-18 milion asete, e kisha pas veç 6 milion borqin, atëre po. Jam borxhli Marova, po unë e i kam, do më thonë, asetet që janë të ndërlidhëna me këto, ato janë investime, nuk janë borxhe. Ka dyshimet që ke bo, thashtë që ke pagu 2 milion, të serimin edhe vetë. Po, këto janë shumë qarta, do më thonë, nëse dikuj të interesën, mos me folë palavra, po me ditë saksisht, atëre mujnë me shiku edhe shohen qartë që këto janë të ndërlidhëna me asetet moja. 350 milion euro është kostoja e projektuar e UNOZ-ës.